Fillim të pjesës së dytë. Telushi, Qinari ka një ndërhyrje të Romedi Llapit. Bruno Telushi, Tori Drizaj, Belica, Trashi, Trashi kërkon hapësirën, një top që devijohet e para goditi nga këndi në këtë pjesë të 2-3 me 2 numri tyre. Krosimi drejt zonës, Llapi largon, Telushi kërkon hapësirën, djathta e tij është e fortë, por jo e saktë. Tentativa e Telushit ishte në mëdyshje që në momentin e parë nëse duhet ta gjuante apo ta merrte, ta kontrollonte, ta shpërndante lojën. Sigurisht që në fund vjen dhe pasaktësia, një moment të tillë. Ka një faull të Belicës ndaj Andi Ribaj. Tham Belica dhe Bitri janë dy lojtarët që rrezikojnë nëse do të shkojnë sot, u mbasin transfertën me Laçin. Ndërkohë që tek skuadra e flamurtarit nuk ka asnjë të rrezikuar. Tham vetëm lojtar që ka 3 kartona të verdhë shorts i goce, por nuk është i gumbulluar për arsye dëmtimi. Bitri, Alban Hoxha, Belica. Bitri, Arbion Balilaj.